Wow, shtap gjithë këtë kanë tjerë. Zgudzon të smurët robë I dy javë, se shtë që ndo. Shumë shumë mirë pas këtë dajë. Ja është zakonshë. Do nga bëhet lagja me kopshtri? Mi mëgjesi. Po ju takojmë këshu se... Me dorën zemër është më kollaj. Si e, si kalove? Qa bëhet? Unë ja hodha, ju ruani vetëm. Po është bërë gjithë këtë kanë tjerë, këtë gja? Bravo. Po pasrani kur gjindër tezat e vjetra, kështu që ka komplet terreni bosh. Kemi vetëm një shtëpi vogël gruri që dhatë me shumë kujdes do përpiqemi ta smontojmë. Po ndoshta ajo të smontohet edhe rivendose, se më duket është kjo organizata që na ndihmon ne për edukimin e fëmijëve me kafshët. Për ta skuqur të parë për 100 Shumë mirë. Mund ta shohë akoma për atë. Shumë mirë. A ty çfarë po bëni me sondën? Ne kemi studuar me sondën, sepse ne kemi konsultuar një parking në A, parkingu do jetë aty, parkingu me 100 vende, shumë mirë. Dhe mbi këtë do jetë ndërtesa, që do shohim aty më pas, ku do jetë pjesa e administratës, sistemimi I mini shkollës dhe I klasave që do shërbejnë. Po këto 100 vende të parkimit, mund t'i përdori dhe lagja? Se është gjithë këtë komunitet, për shumë në basë orëve të parkut, fare mirë mund t'i përdori dhe lagja për sa kohë që ato boshja. Se shpëton gjithë zonë e Kopshtin Zoologjik, se I kanë ndërtu pallatet në kohën e komunës, pa parkingje. Njerëzit me drejt duan parkingje. Në momentin që ti thua për shikoj se ashtu është ndërtuar, njerëzit mërziten. Se me drejt ai thotë, është bërë ç'është bërë tani në çdo investim të ri shtojmë në një vend parkimi që mund ta përdorë dhe lagja. Shohim këtu. Si kalove? Mirë, përshëndetje. Mirë, Agora. Kemi bërë një rishikim të vogël të gjithë strukturës që është në pranë. Po. Po, duhet të parkimit për të ruajtur të gjithë temat e larta që është e pamundur që të ruajnë ndryshe. Nëse, kështu që praktikisht do edhe në qofë se nuk është letemi një kuadrat perfekt. Po, kemi bërë një loj shformimi, duke integruar temët dhe në brëndësi dhe është reflektuar edhe në parkim. Po, perfekt. Duke krijuar xhepa dhe magazina, perfekt. Që të mos prekim edhe rënjët e temë. Domethë nuk është letemi drejt këndshi perfekt, po për sa kohë që I vjen I gjarprohet pemve. I gjarsuar shumë më të rëndësishme, temët më të larta që ka të fokus. Po. Edhe na erdhi shumë keq për të krijuar shpërbërjen e tyre. Po, shumë mirë. Okej, okay, këtu jemi ke parkingu. Po, për momentin jemi përqendruar në këtë zonë këtu dhe në këtë këtu, që do të thotë në tarjen e baseneve, edhe më vonë pas heqjes së gjithë të lumit që është krijuar nga aluvioni. Gjithë sedimenti ndër vite, po. Kemi gjetur dhe kanalizime dhe shumë situata të pakëndshme, por që janë sistemuar të shumë dhe kemi Çfarë që hidhin kanalet ujërave të zeza pallatet, po restorantet e di. Shkarkime të drenazheve të podrumeve, po që dhatë mbajnë kurrë. Po. Do më thënë, shto sedimente, pas kështë të dalë një veli mbi... E të dalohet që gjatarjes, dalohet trashtësia dhe si sa dhe shkojnë të Se presin, ajo arrinë të mbikset dhe ne Po mbushja nga ndodhë, mbushja ndodhë nga lishinja, po ndodhë nga prejnë të të dyja, të dyja. Edhe pjesë organike të lishenit, të banorve të lishenit, por edhe nga gjithë qëfar ka shkartuar dhe rison. Shumë mirë. Bëjmë pastrimin deri në fund dhe do bëhet pastrimi. Perfekt. Kurse Kjo është pjesa e gardimit jashtë. Kjo është pjesa që do të duket. Shumë me dru. Shumë bukur. Dhura. E cila vjen dhe fillon. Do të mundohet dhe të Dhe pastaj është kjo pjesa e biletarisë dhe hyrjes ceremoniale të. Pjesa e biletarisë, hyrjes ceremoniale, pjesa e një restoranti. Shumë mirë. Pjesa e kafes. Rgjez, projekti Papam, I këtyre Gjermanëve. A I në avonoj që me projektin, të kujtohet a I Gjermani atërë? Piteri, po në njerë koha s'jel dhe cilësi më të mirë, se në njerë kur I bën gjërat shpejt e shpejt. Ja, po të se përfaj në gjërës është të të kujtuar maksimali. Po, tani një pytje kam. Kjo është vetëm faza e para, po jo. Pra kemi dhe tunelin dhe pastaj lidhim me Kopshtin Botanik. Dhe pastaj bëhet një mega eksperiencë gjitha në në fazën e parë kur vendosim shërbimet kryesore, bazene, pjesën e sistemit të fatit. Dhe pjesa do vazhdoj të qëndroj, pra le të themi shpendët dhe uji këtej dhe kafshët këtej. Po, nuk do prishet konfiguracioni që ka qenë në origjinë. Dhe I qëndrojmë asaj ides që kafshët kanë më shumë liri dhe njerëzit kanë më shumë kufizim. Po. Edhe në gjithë kafshët janë integruar në 10 kafazeve të kafshëve. Po, që kafshët pastaj të kenë gjithë hapësirën, po. Por si njeriu të hyjë në momentin që ai jetë ai në ambientin natyral të kafshëve. Dhe si për do përdojnë një rjetë për zojshtë? Po.
që të kenë mundësi të fluturojnë edhe ashtu. Disa dieta me një material ekologjik, me bërkam çeliku që të jenë të forta, po. Të mos dëmtohen nga kafshët, por që por ama zojt kanë mundësi të fluturojnë edhe mos jenë për kafaz. Si kemi lagjën? Mirë shumë, sidomos me këtë investim. Shiko. Do punësojnë njerëz. Jo vetëm për ndërtimin, do punësojnë njerëz edhe për mirëmbajtje, do punësojnë njerëz për bileta, për restorante, për servise, për gjithë gjërat. Kështu që synojmë sa më shumë që edhe banorët janë ndjenë lezetin, vetëm që kjo që ka ndodhur këto 30 vite, ku gjithë lumi, gjithë kumi, gjithë sendimenti, gjithë kanalet e zeza, gjithë pocaqit janë hedhur këtu, kjo duhet mbarojë. Pra i thuhet njerëzve tash, ky është një fillim i ri. Ne nuk hedhim është gjuna shive. Pjesa më e madhe është ajo duket që janë ujëra të zeza. Domethënë është komplet sendiment ujëra të zeza ndër vite. Në njeriu nuk mund ta shkarkoj galixhantin atje, edhe ti vi paketa në licencë, s'ka logjik. Domethënë të parët që do shijojnë janë fëmijët e kësaj zone, se kanë te dera shtëpisë, kështu që të parët që duhet ndërgjësohen duhet janë prindrit. Kështu që ne do ndërpresim të gjitha lidhjet rigels. Do flasësh çik edhe me tatu UKT-s. Të gjitha lidhjet që i bien për shkurt do lidhen me rrjetin normal, po jo më në licencë, s'ka. Ne kemi koordinuar dhe për momentin jam prerë të gjithë linjat. Ah, po mirë, perfekt. Edhe të sigurohemi që nuk lidhen më. Po. Sepse do ishte mëkat i madh bësh gjithë të punën dhe ne të kthehemi prapë te Galixhanti që derdhet në Kopsht Zoologjik. Pastaj takon mbushjes tashmë të basenit. Po. Në momentin që basen mbushet, ai nis rrjetë. Po nga Selita, sipër. Po. Por krahas kësaj po shohim edhe provaditje, mos hapim edhe dy kufe të vogla. Do ke gjithmonë të njëjtë. Po merremi pak me çesën e ujit, çesën e shpirtit. Duke qenë se do ketë. Më duket do i ndani në tre bazene të vogla, ha? Po që janë të integruara me syre. Shumë mirë. Ndodhen në prishuj edhe majmunët. Nuk do jenë. Shumë mirë. Majmunët do jenë këtu, te ky. A që të kenë kontakt me ujin, më shumë mirë. Dhe pastaj do vazhdojnë me rast të tjera. Uqe dhe arin do i keni në fund. Mirë, për besoj do keni shumë apsirë se që kishin për para. Do më thonë, aji ujku depresiv që rrinte në një kafaz si me qenë... Si me qenë burg. Si me qenë 21 bisëm, ta më si me qenë izolim. Dhe ujku i shkret, s'ka bërë fare më katë e krasu me ata që janë aty. Unë do ndërtojnë nga një basen i voglë, bërë të marrë me që të kenë të jenë dhe ata, të kenë një habitat. A, po, shumë mirë, të kenë kontakt me ujin, perfekt. Ka shumë nga këto shoqatat që të certifikojnë menaxhimin e kafshëve, edhe do ishte shumë... Four Paws është një prej tyre, katër putrat, kështu që sidomos kanë shumë eksperiencë me arinë, sepse kanë edhe një rezervat në Prishtinë, afër Prishtinës, që kanë rehabilituar dhe këto kafshët e rrugës që janë marrë jo nga i kopshi i primitiv në Fier, jo në Sarand, jo nga këta arinë që kërcenin dhe që ishin kështu si trajtoheshin mizorisht. Dhe ata kanë një eksperiencë shumë mirë për trajtimin, kështu që me ta duhet me punu që në momentin që ne ri hapim, edhe për çështjet hapësirës, të relievit, kontaktit me ujin, të lirisë lëvizjes, të kemi një... O shokë, si jeni? Si ka lutë? Përshëndetje, gëzojmë që ju shofë. Si ka lutë, ju lumë shëndurët. Mi e keni jetë zgodxha, ju lumë. Ej, po është zgodxha apsirë, se duke të zgurështë e vogëlë. Po është zgodxha apsirë. 55, a? 55.000, 55 hektarë. Ta shi, kure me ndonë, në shumizën e kopshtëve zoologjikë, që unë kam pa jashtë, nuk ka shumë hapsirë më të madhe. Thjesht, aranjimi është bërë i tilë që ti duke të zgurë ke përshkuar shumë teritorë, po nuk është shumë më e madhe. Dhe kur ky Gjermani vendosi për kopshtin zoologjik, tha, ka njerëz që thonë ik bëni në periferi, po në periferi vinë më pak njerëz. Dhe ndonjëherë kontrasti dramatik që është mund mes qytetit, pra ti ke një vi pallatesh dhe menjëherë je fut në xhungël, ajo dha e bën më fascinuese, sepse imagjino një fëmijë që sa ka dalë nga shkalla e pallatit dhe për pak minuta është futur në botën e xhunglës. Kështu që prandaj vendosëm ta mbanim. Ky është bazen tjetër, a? Shumë. Është shumë i vogël nga bazeni, por praktikisht gjithsesi i parë. Vetëm që pas ka inertë pafund për të që. Shumë. Në pjesën e parë ka më shumë ura zeza dhe aluzione, pjesa tek. E pash.
pash, e pash. Perfekt. Jam shumë I entuziazmuar që dita para punës fillon me një projekt fantastik për fëmijët e Tiranës, një projekt që me kryeministrin Rama kemi vite që e flasim, kemi vite që e projektojmë derisa të kishim dizajnin final nga kolegët edhe arkitektët gjerman që kanë projektuar shumë kopshte zoologjike si në Japoni, si në Gjermani, si në Amerikë, pra në të gjithë globin. Pritja ja ka vlerësuar sepse projekti që kemi marrë është realisht një projekt I cili mëshiron jo vetëm atë që është më estetike dhe më e bukur në kopshte zoologjike, por edhe një trajtim komplet veçantë të kafshëve. Kanë ikur kohët ku kafshët mbaheshin në burg, si ato skena që kemi parë në restorantet e fierit apo në disa vende të tjera, apo edhe kopshte zoologjik këtu në vitet 90, kanë ndryshuar komplet koncepti. Njerëzit e kanë hapësirë më të kufizuar në rrugica, por ndërkohë kafshët kanë më shumë xhepa për veprim edhe për liri të lëvizjes, edhe besoj që është një trajtim më human I kafshëve dhe një mënyrë se si jo vetëm ta kenë habitatin të ngjashëm me habitatin e tyre origjinal, por si dhe fëmijët të mësojnë se si trajtohet në mënyrë humane një kafshë, se si respektohet kjo marrëdhënie midis kafshëve dhe natyrës. Edhe unë besoj fort që për gjithë njësinë numër 13, po për gjithë zonën e liçenit shtohet një tjetër xhevahir. Pra, fillim fare rregulluam liçenin e vjetër, pastaj liruam pjesën e dytë të liçenit që ishte tek zona e Farkës. Tani kemi mbaruar pistën e biçikletave, kemi mbaruar pistën e vrapit, kemi shumë fishuar pemët në gjithë pjesën që u lirua nga koha ish komunës, ka dalë një hapësirë fantastike. Kështu që duke I shtuar fazën e parë të projektit që është kopshti zoologjik dhe pastaj fazën e dytë që është kopshti botanik, ne sigurojmë në zemër të Tiranës një kontrast shumë të madh midis hapësirës urbane dhe një hapësire pak më të egër, pak më xhungël, pak më egzotike. Ndaj dhe besoj që dhurata për një qershorin e ardhshëm për festën e fëmijëve do jetë kopshti zoologjik I Tiranës. Prapë me insistim të kryeministit ne kemi shtuar dhe një teatr kukllash që do shërbej dhe si auditor, që do shërbej jo vetëm për shfaqje, po dhe për klasa. Ne gjithmonë më shumë gjatë kohës pandemisë, po siç po vjen koha dhe mësimet që kemi nxjerrë për lidhjen me natyrën, gjithmonë më shumë do bëjmë më shumë klasa në natyrë. Ndaj duam që kopshti zoologjik të jetë edhe një hapësirë didaktike. Një nga risit do të jetë një parking tjetër. Duhet ju kujtoj që përpara 5 vitesh nuk bëj fjalë ne të kishim parkingje nën toksore në Tiranë. Tani po flasim për parkingun ton të 7. Pra kemi mbaruar 4, kemi 2 në proces dhe fillojmë të 7-in të 7-in këtu. Ndaj do jetë një lajm I mirë edhe për banorët e zonës. Unë e di shumë prej tyre I kanë marr pallatet me ngut në vitet 90 në kohën e ish-komunës apo në vitet 2000 të ndërtuara pa vend parkimi poshtë, kështu që e di që ka një stres dhe një frustracion të komunitetit për parkim. Besoj që me 100 e ca vende parkimi që ne do të kemi në hyrje të kopshtit zoologjik si për ata që do të jenë vizitor, po si për ata që janë qytetar mbas orëve të kopshtit zoologjik, besoj që zgjidhim edhe një ngërç tjetër në një nyje shumë të frekuentuar të Tiranës, që është pikprerja e digës liçenit me kopshtin zoologjik. Ne kemi prerë të gjitha lidhjet e ujrave të zeza dhe kanalizimeve që derdheshin në bazenet e kopshtit zoologjik. Ndaj dhe mezi presin nga banorët, siç kemi pas bashkëpunim këto kohë, kemi edhe tani etutje, askush nuk duhet guxoj më të tentoj që ti bjer shkurt në vend që ta çoj ku është rrjeti ujrave të zeza, ti bjer shkurt dhe ta hedh në liçen dhe besoj që do ta kemi këtë mirëkuptim në momentin që po bëhet diçka kaq e bukur ku të gjithë do të duhet që të sjellim fëmijët. Pa ajo që ne kemi mësuar është që çdo investim tek fëmijët na është kthyer shumë fish. Investimet që fillimisht bëm në çerdhet, në kopshtet, ato ditët tona të para ku zdinim ku kishim kokën, ku secili adoptoi nga një çerdhe, nga një kopësh, pastaj shkollat e reja si shkolla Kosovës, si shkolla Servet e Maçi apo 17 tjera që I kemi në përkantiere, na kanë treguar që çdo 1 lek që investohet tek fëmijët kthehet 100 fish. Ndaj dhe unë besoj që çdo investim ke fëmijët ja vlen, është bonuar mjaftueshëm, tani ka ardhur koha ti themi të gjithë punë të mbar edhe krahat letrat.